parësin e Kosovës, një ndër shtetet e para cilë ka pranuar parësin e Kosovës, kemi mbështetur njohje në gjitha organizatat ndërkomtare ku ka aplikuar Kosova dhe do vazhdojmë këtë frim pavarësisht se cilët janë qëndrimet politiko-partijake të politikanve në një moment në një moment saktuar politik. Unë do kisha dashur që vë rajon të tentojmë të punojmë me zvete bartësit e institucioneve publike. Uh, dhe kjo ka qenë parimi kryesor cilë ne e kemi nëzitur. Ne kemi bashkëpunuar edhe me Sali Berishën, kër ka qenë uh, kreministën Prishtin, sot bashkëpunuar me Edi Ramën, kemi bashkëpunuar me Fatos Nanën, për shak se vendimin atje e bje populli i Shqipërisë dhe ne respektojmë vullnetin e tyre. Po duhet edhe... jetë e dy anshme kjo? Dhe duhet... Duket sikur kur simpatit e zotit kurti, kësaj radhe janë me opozitën e masudin? Nuk, nuk mund flazë, nuk mendoj që është qështje që, që unë duhet ta, ta komentoj, e di që duhet bashkës... Pra vlerësoni se ka e... një, një përkraje që vjen nga zotit kurti? Unë mendoj që, edhe kam thënë edhe këtu, më duket bashkë me, me ju, legjitimimi i ndërhyrjes fqinve në Masonit Veriut është e erizik, rrezikshme. Pse? Për shkak se në raportet atje i kemi të kalibruar ngushtë. Dhe roli vendimtar i shqiptarëve atje, edhe në përcaktimin e pozitës kryeministrit, është si rezultat i balancave të arritura ngushtë etnike dhe politike. Dhe prandaj jemi vendimtorë nëse legjitimohet ndërhyrja nga jashtë, legjitimon në esër ndërhyrja nga Serbia, legjitimon në ndërhyrja nga Bulgaria, po prishen këto balansa, mund shqiptarët t'i bën, bën të parënsishëm në vendimarje në një shtetë multietnik. Prandaj, kjo në perspektivë etnike shqiptare është e pamenduar, e, e pamenduar... E... Apo A po ndodhë. Tash, nuk duhet bëhem pjese ati debati fare, për shak se si jam ministri... Po diskutojmë se sa se si jam ministri jashtëm, dhe qëndrimet e mija janë edhe qëndrime shtetë. Pajra dhe po fjasim në kapelen, një politikani që keni marë mandat që tjeni kandidat. Ka pasur tendenca në vazhdimësi, edhe në të kaluarën, të cilën nuk kam pasur efekt, për shkak se atje skena politike është e konsoliduar. Atje njerëzit e din që suksesi mëj i shqiptarëve është aftësia e Lea Ahmetit për t'i mbajt bashk në një platform etnike. D Dopsin më të madhe si popull në rajon, ne e kemi pasur nga fragmentimi, veç anërish atje ku nuk kemi, nuk kemi shumis, nuk po flasë për Kosovë dhe Sërbi. Mere Luginën, lugimën, malin e zi, tentimi për t'u përqarë në partitë voglet se t'janë parënsishme ardhja e Ali Ahmetit, me karizmën e ti, me vizionin e ti, me larkpamsin e ti strategike, me autoritetin e ti nga të bëmat e ti në, në, në historin e ti e, politike dhe jo, dhe jo vetëm, i ka mbojtër njerëzit atjeni një platform që zërin e tyre e ka shumë fishuar duke i bërë vendimtar në e, politikë bërjen atje, dhe Shqiptarët sot njëhen si gardian të kursit Euro Atlantik nga komunitetin nërkomtarë, si gardian i tre marveshjeve, Shqiptarët ishin atatë të cilet e nëzitën marveshjën e presbës, kur ishin të ngrira raportet, ne ministra ton ishin atatë që shkonin në atin dhe mbanin një komunikim bazë që pas ta jedë solidarit e marveshjën e presbës. Ne nëzitëm dhe e shkrim raportet me, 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 me Bulgarinë, Ne ishim atatë së të nëzitëm fillimin e bisedimive, antarësimin në, në NATO dhe kjo është bërë vetëm për shkak se Ali Ahmeti arriti të ruan një shpit madhe të shqiptarve atje, një platform politike që i bërit fuqishëm. 13 parti politike kanë ndalë nga bashkimi Demokratik për Integrim. Kështu duke nëzitur, nëzitur njerës duke u thënë ti e maj madhë se Ali Ahmeti dhe duhet bësh partin tënde politike në qytetin tëndë. Gjithë kanë dështuar, për shak se Shqiptarët ishin malën gjyër për nevojen të ke një shtpit madhe që i bën ata me dignitet, që i bën të rëndësishëm, që nuk i bën pateric të partive politike Macedone. 22 posë... vjetë po thuët se... Pa, pësërish po i referohem që ka ka thënë zotit Aravari, edhe po tishtë e gjithë që mirë, duhet